duke si u vramilu për së dyti. Ka marrë në jetët shumë të rënduar të urna. Në sajtë doktoresh në jatës, mua sot do të thejë më shkintime të të mitë e mi. Jam shumë shumë i duke të duke jetë jatë për të përshëndezë doktoreshë. Në pare më dhejë shumë dhe stafit të efektivit të për punë që i kam bërë. Parendit. Nuk jetë asë fjallë.